A qysh je sot, qysh ka fillu mëngjesi? Mirë se na erdhe fillimisht. Po, mirë, ka fillu një mëngjesi mirë, kështu që sot është dita ndërkombëtare e persona me aftësi kufizuar 30 vjetori. Sot pra e kam pse edhe punoj, po e kam ditë pushimi pasi është dita ndërkombëtare e njerëzve me aftësi kufizuar. Me që jeni pjesë e hendikosit në qytetin, në komunën e Gjilanit, si e gjen kjo ditë? Gjilanin, komunën e Gjilanit në këtë aspekt, sa i përket krijimit të kushteve për persona me nevoja të veçanta në këtë komunë. Po, fol realitetin në komunën e Gjilanit, valla përpila, nuk është gjendja e mirë, kështu që çka ju mungon? Duke fillu mungon qasja, punësimi, Kur thu mungon punësimi, na e dim që komuna dhe institucionet e kanë obligim, është me ligj, a ka të punësum persona me nevojët veçanta në këtë komunë? Po, ka, do më thonë, për vitit 2002 deri sot, janë vetëm 9 persona punësum në për institucionet private publike në komunë me Gjilanit. Okej. Me qëfar vështirësish për balini? Po, vështirësit janë shumë të maja se duke fillu për qasjes, qasja është shumë e rëmën për gjdo qytetar me aftësit ku vizu me në komunën tonë. Jo vetëm komunën tonë, gjithan po në tërë Kosovë. Okej. Cilat jenë problemet më të mëdha me cilat ju balafaqoni? Po, thash se qasje nuk ka asna për objektet publike, mungon qasja në për qytet që s'ka pjarrina, shumë të tjera. E përthu dhe në për institucionin komunë, shtëpi shëndetit, e tjere, nuk i keni ato stazat e juja? Valla, deri të me thonë, sot nuk i kemi, sepse kanë qenë objektet vjetra, dhe kështu që falë, komunës kanë arritë një qëndër të mjekësis familial, në ndërtojmë, është bo hapja me njësë të tijtën, atë ndashtë a i plëtsuk, kusët për njësë një asit kusë. Kurse që të tijtë është shumë ashtiran për një përdorus, karosës, se une jam Adili Bishë, për nëjme me një kompani private, në apsirat publike që i mërmarë, qytetin e Gjilanit. A edhe është shumë tijtë një person me aftësit u vizume të silët. Ta ndipën në përqytet edhe të balafaqohet me barierat me të vërtej që janë shumë përva. A keni pas në herë në i takim me zyrtarë të komunës, a keni mo në i premtim, a ju keni bo në i presion ndë një herë për me ua kryu këto kushte që janë elementare për ju? Po, në kemi bon presion, keni apos takime, kanë bon premtime, nuk kanë bon thuj se heq realizime. Kështë që në 2016 një grupë, e 5-6 veta njës me afsi të kuvizume për dorus karosave, jenë të tëru me ranë, gojzi edhe një thitë rëtare. Dhe kina thije, ko gjithë si shumë, një pjesë të modhe ka fillu veç, një pjesë që jo të modhe, po një pjesë të ugrë shumë, ku është pjesa ku frekuentojnë, në frekuenca ma e modhe njësve në qytet, është letësu, jo edhe komedica. Inderuar, unë të falenderoj për kohën, edhe a keni ndonjë aktivitet të cilin do ta cekësh për ditën e sot me zoti Avdili Bishi, apo jo? Apo nuk ka ndonjë aktivitet? Po, sot është një aktivitet të për orës 8:30, ku një zoje cila ka meret me përgatitjen e ambëlsirave, 25.000, do më thonë, pej marsit e deri sot, gjithdo të ditë që kanë posë në Klingjen, ajo ju ka dërgu ka një torte, e sot si tar i bordin në bikëshës, sot e kemi nderu me një jogje, kështë që e fanderin shumë. Zoti Bishi, ishte ndë një pasiqëri kjo, kush ishte e the, gjithdo person me nevojët veçanta në komunën e juj që ka posë ditë Klingjen, apo qështë e the dhe njërë, klutëm? Fnit, me aftësit ku vizume që kam posë një klingë në pimë, që e diri sot, aja ju ka dhëru nga një tortë. Kush është aja përmene? E meriton mja përmene edhe firmen nëse ka? Po, firmë nuk ka, se e mirët me vetëm përgadit kështu pej shtëpisë, që
është Nadire Ibrahimi. Nadire Ibrahimi. Pyte zotën, zonjën Nadire, nëse ke mundësi, zonjën Nadire, t'ja shkruje emrin Ibrahimi, nëse don, me knaci e kisha lidh live në emision me video Viber njëjtë si kurse juve, vesh ma dërgon numrin e saj, po para prakisht, pyte, a ka mundësi. Ok, e pës se ajo vetëm ish me një pajena e erë pune në Prishtinë. Ok. Se vetë asojnë a kemi bon pak më herët më njës. Ok, fandirë shumë. Kështu që... Fandirë për kohën. Ska për se... Vetëm edhe një ndesh edhe një... Hajde. Edhe një... Hajde. Pa, pasi pak më herët do të thëtë me mungis të... Një jetë financiare. Mhm. Oshë ju kështë ndërprej kontrata Lokopedës, ku se 5 sotit do të thëtë një... Biznesmen, Adil Kosumi, cili e ka ABC-n, e ka konfirmu se atë Lokopedën do t'a financej për nën mujt e ashëm këto në hendikos. Mrekulli, bravo i qo, mrekulli. Do më thonë, ishte pronari i kujt the edhe njëherë? I kompania ABC. Gjilana, po? Gjilan. Gjilan, mrekulli. Falënderi shumë për gjitha këto informacione. Paçi shëndet, paçi ditë mbar, edhe uroj që edhe komunat marrë masa dhe të intervenoj se tek e fundit të jemi qytetarë të këtij vendi dhe secili kemi që thuhet e drejta e lirisë së lëvizjes. Po, ama duhet me pas ka me kaluçe me lëviz. Kështu që uroj që edhe kryetari i ri edhe komplet ata njerëz që janë votuar për me ectu që kjo komunë uroj që të marrin masa për ju. Fandirës edhe pe juve, e ju përshëndes. Shnetet mira, shnetet mira, shnetet mira, tëngë tëngë.